Sapo ka përfunduar fushata sensibilizuese nga ana e policisë së shtetit për rritjen e parametrave të sigurisë rrugore, si dhe sensibilizimin e drejtuesve të automjeteve për vendosjen e ripit të sigurimit. Njëkohësisht, për rritjen e sigurisë rrugore ka ndikuar edhe aksioni i fundit i ndërmarr nga Autoriteti Rrugor Shqiptar në bashkëpunim me Inspektoriatin Kombëtar për Mbrojtjen e Territorit, të mbështetur edhe nga Policia e Shtetit, për heqjen e tabelave reklamuese në akset nacionale, të cilat ishin në shkelje të ligjit dhe konsideroheshin si burim aksidenti dhe shpërqendrimi për drejtuesit e mjeteve. Rritja e numrit të aksidenteve nga viti në vit përbën një shqetësim shumë të madh qytetar dhe institucional. Duke ju referuar shifrave të siguruara nga Drejtoria e Policisë Rrugore, në qarkun e Korçës ka një ulje të numrit të aksidenteve. Vetëm në muajin nëntor, numri i aksidenteve në të gjithë qarkun ka shkuar në 11, kryesisht me plagosje të lehta të 11 personave dhe vetëm një rast me plagosje të rënd, ndërkohë që numri i viktimave për këto aksidente ka qenë 0. Dhe të gjitha këto janë tregues shumë të mirë, nëse u referohemi shifrave të viteve të kaluara, apo ato në rang republike ku mesatarisht 22 persona në muaj humbin jetën në aksidente të ndryshme. Në të gjithë Shqipërinë, sipas ekspertëve të qarkullimit rrugor, ka rrugë pa standarde, pra jo të sigurta gjatë lëvizjes. Ndërkohë sa i përket qarkut të Korçës, sipas përgjegjësit rajonal të Autoritetit Rrugor Shqiptar Gentian Pere, shumica e rrugëve, sidomos ato nacionale, janë brenda standardeve, ndërkohë që janë përcaktuar edhe pikat më problematike, të cilat shkaktojnë edhe numrin më të madh të aksidenteve. Sipas Peres, ato janë qafa e Grabovicës, kryqëzimi i Maliqit, i Libonikut, i Plasës dhe i Leshnicës, Useku Kapshtic dhe rruga Leskovik-Qarshov. Një rol kryesor në sigurinë rrugore përveç rrugëve të sigurta luan edhe gjendja e mjeteve rrugore dhe mbi të gjitha respektimi i rregullave të qarkullimit. Ndaj vëmendja duhet të përqendrohet tek drejtuesit e mjeteve, të cilët duhet jenë më të vëmendshëm në respektimin e tyre. Për të shmangur aksidentet duhet një ndërgjegjësim dhe informim i përdoruesve të rrugës, si dhe ndëshkim i shkelësve të ligjit.